Unë ju falenderoj shumë që keni ardhur në këtë rikthim për të kujtuar edhe një herë të gjitha momentet, qofshin ato të bukura, qofshin ato pak më të vështira, por e rëndësishme është që të gjithë ju e kujtoni përputhjen si një eksperiencë shumë të bukur të jetës suaj, edhe për këtë më vjen shumë mirë. Faleminderit Gilberta, Luan, Lindita, Çimi, Roland. Faleminderit më shumë edhe Bledi Strakosha. Ke qenë për një sezon të gjatë mik i përputhen. Po, dhe kam shijuar shumë edhe ne kemi thënë shpesh këtu që ky format i ka audienca sidomos, e këtij formati i ka ndryshuar jetën konkurrentëve, po unë duhet të them që më ka ndryshuar dhe mua jetën. Vërtet? Po, domethënë. Në çfarë kuptim, më trego pak. Po sepse në një karrierë të gjatë ku jam përpjekur që të bëj gjëra për një audiencë siç mund ta quajmë elitare, ky format më riktheon në vëmendjen e një brezi sidomos të ri tek i cili kisha vërtet dëshirë që të isha më i pranishëm. Edhe ata thanë se kishte krijuar një lidhje të ndryshoi në atë. Po, patjetër, po nuk i themi. Akoma s'ka. Megjithatë, nëse e bëni vitin tjetër, jo. Mos më thuaj që do vish konkurrent. Pas sa vitesh se u ka mbushur 40, pas sa vitesh do vish? Do vish në përputhen. Okej, e morëm një konfirmim. Në dhe sa vite duhen Bledi? Duhet edhe 10. Se me 10. Mirë, të falenderoj shumë që ke qenë për një sezon shumë të gjatë pjesë edhe mik i përputhen. Arjan Konomi, bash do jemi sërish nesër. Edhe nesër, po, saktë. Nesër do të jemi në puntatën e fundit që përmbyll të gjithë këtë sezon shumë të gjatë me shumë ngjarje, me shumë konkurrentë të përputhen. Ndaj mos harroni, nesër sërish bash. Deri atëherë miropafshim.